Duket qartë se në Kosovën e vogël po krijohen telashe të mëdha. Rusia dhe Kina komuniste po bashkohen për të bërë të qartë në anën e kujtian, atë të Serbisë. Ndërsa për momenti rrëmuja antiperëndimore që vjen nga Moska dhe Pekini ka shkaktuar krizën e fundit në Ballkan. Në të njëjtën kohë është pikërisht ajo që paraqet komplikime si për zgjerimin e BE-s, ashtu edhe për stabilitetin politik në cepin gjithnjë më strategjik juglindor të Evropës. Teksa Kosova e vogël shpalli pavarësinë e saj nga Serbia në 2008-ën dhe ka aplikuar për anëtarësim në BE, njohja e saj diplomatike nuk është ende universale. Serbia, për shembull, nuk e njeh Kosovën si shtet sovran, edhe pse marrëdhëniet ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës u normalizuan zyrtarisht me marrëveshjen e Brukselit të vitit 2013. Kohët e fundit ka pasur shumë marrëveshje në vendin pa dalje në det, që u përfshi në luftë pas shpërbërjes së Jugosllavisë. Forca paqëruajtëse u dhëgjuar nga NATO në qendër të stuisë aktuale të njohur si KFOR, ose Forca e Kosovës, është një trashëgimi e sulmeve ajrore të NATO-s, të kryera në pranverën e vitit 99, që kulmoi me tërheqjen e forcave jugoslave nga Kosova. Shumica e kosovarëve janë shqiptar etnik, por serbët etnik përbëjnë një pakicë të konsiderueshme. Tensionet kanë vënë tani policinë e Kosovës dhe paqëruajtësit e NATO-s kundër serbëve vendas, duke lënë dhjetra njerëz të plagosur nga të gjitha anët. Tensionet filluan të shpërthejnë kur policia e Kosovës pastisi zonat në veri të rajonit me shumicë serbe dhe konfiskoi ndërtesat e komunës lokale. Në zgjedhjet e muajit të kaluar, ishin kryesisht shqiptarët etnik ata që u zgjodhën në postet e kryetarëve të komunave. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, po ose kryetarët e komunave, janë legjitim dhe tha se protestuesit ekstremist nuk përfaqësojnë popullin serb. Por kryenegociatori për Serbinë në dialogun e BE-s të udhëhequr nga Brukseli është kundërpërgjigjur se zoti Kurti dëshiron të provokojë një luftë në mënyrë që të shmangë detyrimet e mandatuara nga BE për të njohur disa të drejta e qytetarëve serb në nivel komunal. Me pak fjalë, është një rrëmuj. Ndërkohë, përleshjet e shtyn Serbinë të ngrejë gatishmërinë luftarake të trupave të saj të vendosura pranë kufirit dhe paralajmëroi se nuk do të qëndronte më kot nëse serbët në Kosovë do sulmoheshin përsëri. Frika po rritet për një ripërtëritje të konfliktit të dhunshëm të viteve 98-99 në Kosovë, i cili mori mira jetë dhe krijoi një krizë në shkallë të gjerë refugjatësh. Kjo është arsyeja pse sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, njoftoi dërgimin e 700 trupave në Kosovë me forca shtesë tashmë në gatishmëri të lartë. Këto janë hapa të kujdesshëm, tha zoti Stoltenberg në një deklaratë. NATO dhe KFOR-i kanë forcat dhe kapacitetet që u nevojiten për të përmbushur mandatin e OKB-s. KFOR-i fillimisht erdhi në Kosovë në qershor 99 pas miratimit të rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Nëse dëshironi ta vini në lëvizje makinerinë e propagandës së Kremlinit, përmendja e fjalës NATO dhe Kosovë ka tendencë të bëjë truk. Ne i bëjmë thirrje Perëndimit që përfundimisht të ndaloj propagandën e tij të rreme dhe të ndaloj së fajsuari për incidentet në Kosovë. Serbët e dëshpëruar, të cilët po përpiqen të mbrojnë të drejtat dhe liritë e tyre legjitime përmes mjeteve paqësorë dhe jo të armatosura, tha Ministria e Jashtme e Rusisë në një deklaratë, ndërsa ambasadori rus në Serbi, Aleksandr Boçan Karçenko, paralajmëroi një shpërthim në të gjithë rajonin. Serbia është kandidate për anëtarësim në Bashkimin Evropian, por ajo ka refuzuar të zbatojë shumicën e sanksioneve të bllokut kundër Moskës që nga pushtimi rus i Ukrainës. Si Serbia ashtu edhe Rusia janë kryesisht vende slave, ortodokse lindore, kështu që do të ishte e habitshme nëse Rusia nuk do ta mbështeste Beogradin. Madje sipas disa raporteve, grupi mercenar Wagner është i pranishëm në Serbi, vendoshta në lokacione afër kufirit të përbashkët me Kosovën. Një zëdhënës i Ministrisë së Jashtme kineze, Mao Ning, ka fajsuar dhunën e vazhdueshme në atë që ai e quajti dështimin e Kosovës për të respektuar të drejtat politike serbe dhe tha se Kina mbështet përpjekjet e Serbisë për të mbrojtur sovranitetin dhe integritetin territorial. Gjatë një konference për shtyp, zoti Ming tha se Pekini kundërshton veprimet e njëanshme të institucioneve të përkohshmeve të qeverisës së të Kosovës në një mënyrë delikate. Ato vërejtje janë tërheqja e vijave të betejës dhe një përpjekje për të delegjitimuar institucionet qeverisës së në Prishtinë. Të paktën 30 trupa të NATO-s kanë psuar lëndime në përleshjet me serbët deri më tani. Disa janë plagosur me armë zjarri. Gazetarët në vendin e ngjarjes në komunën e Leposavicit raportuan se janë goditur me gur, vezë dhe shishe të hedhura nga njerëz me maska. Si mas se sa e paqëndrueshme është situata, merrni parasysh vërejtjet e presidentit serb Aleksandar Vučić. Ka një kusht aq të vogël saqë nuk mund ta besoj se njerëzit nga Queen dhe vendet më të fuqishme perëndimore nuk mund ta përmbushin atë. Ai është tërheqja e forcave speciale të policisë së Prishtinës nga veriu i Kosovës
dhe largimi i kryetarëve të rrishëm që nuk përfaqësojnë askënd. E vërteta, Drejtësia dhe Serbia përfundimisht do të fitojnë, tha Vučić. Puint është grupi vendimarrës që përfshin Francën, Gjermaninë, Italinë, Britaninë dhe Amerikën. Ambasadori amerikan në Kosovë, Jeff Hovenier, ka thënë se stërvitja Defender 2023 e udhëhequr nga NATO, e cila do të zhvillohet në të gjithë rajonin, tani do të anulohet si pasojë e Prishtinës. Sipas një deklarate të zotit Hovenier, kryeministri i Kosovës Kurti nuk i është përgjigjur kërkesave amerikane për të ulur tensionet në veri. Ambasadori Shabas në Kosovë tha se Washingtoni po analizon hapat e radhës, por një gjë është e sigurt, edhe Moska, edhe Pekini po bëjnë analizat e tyre. Përshtati pamfleti marr nga The New York Sun. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.